por me shumë frikë pas asaj që u kishte ndodhur më parë në krilev të Kamenicës. Skënder Fetiu dhe Fadil Maliqi, që të dy roje pylli, u rrahën rënd dy ditë më parë, por nuk i dinë arsyet pse e pësuan. Ma ka thyje gjomin e majt dhe veturës, Fadilit ashtë nonë në djatë, në kanë zirë, mu më ka vënue revolen këto, dhe në kanë zirë, mu më kanë zirë pe i veture, edhe këto në kanë zirë pe i veture, edhe ja ka nisë me sjellë, me rraje. Me gjithat kolegu i ti pohon se nuk do t'a lëshoj vendin e punës për kundër asaj që u ka ndodhur. Puna ka me vazhdu, deri në fond, deri sa të mëjna, na këna me vazhdu. Më ndalë jo, më ndërprej jo punën. Mirë po, drejtori i drejtorisë bujqësis, pjulltaris dhe zhvillimit rural në Kamenic, ka thënë se persona që i sulmuan këto roje pylli janë të njohur për të. Si pas ti, ata edhe më parë kanë pasur probleme me ligjin. Një prej rojeve të pyllit ka rritë që t'ja heqë maskën njëret nga sulmuesit, dhe ajo është identifikuar si person i njohur për pëlltarin, gjithashtu për gjykatën dhe për policinë. Klan Kosova e pati të pamundur të kontaktoj me policinë e Gjilanit për të konfirmuar këtë rast.